ju prezentojmë një djalosh i cili është vetëm 12 vjeqar dhe vjen nga Ferizaj. A i ka zhvilluar një pajisje elektronike e cila posa të futët tek X kompjuteri, atëher a i bëti juaj pa e daluar pronari. E kam një pajisje elektronike që e kam modifiku, por me qos një kompjuter tjetër për një lokacionit tjetër ose vendit tjetër, ku dushë në botë. E qysh funksionën kja? Cila është mënyra funksionimit? Qysh funksionon? Kjo, kur të ashtish në kompjuter me USB, kjo aktron si një tastier, edhe e aktivizon komandën që me këto kompjuterin me që spray për një kompjuterin në kompjuter tjetër. Kjo lidhet. Okay. Tashtir, po flasim si pajisje e tillë. Kur të hynë aty, personi duhet manualisht me ufut kjo, po, e pasaj integruat me duhet kompjuterit. Po, edhe e injekton komandën në kompjuter, edhe mundesh me qos kompjuter për një lokacion tjetër. Në këtë formë, atëherë ju jeni automatikisht pronar në thojza të në pajisje kompjuterike. Por a mund të detektohet kjo pajisje nga personi ose vetë pronari? Nuk e detekton letë. Është pak rand me detektu se kjo aktron si një tastier dhe nuk detektohet letë. E qysh detektohet? Qysh detektohet, po kohë dhe programe që mund me detektu, po halo nuk janë zhvillu programet që me detektu që ta. Dhe më thonë, nuk e detektu e mirë. Hajde, Ben, të regona qysh funksionën? Tashti, e shte në kompjuter. Dhe më thonë, na jena shkute dikush, ju kena hi në shpe, po, edhe pjafusim po, këtë pajisin po, cilin. Po, që është? Hajde, lëm. Ta është i prisëm, kjo e bënë kitë automatikisht. Ta është i pratë, e në këto, e në olë antivirusin, e më shilë. Edhe ta është i, do me thonë, ti nuk e vrenë. Po, ta është i hinë, e shkrunë komandën. Po, ti më qefë ta se shkrunë komandën, për i shpisa ti ku je. Po. Ta e shkrunë kompjuter të ati personit, apo? Po. E ta është i hekë për këtuit edhe e kitë instalume? Po, tash të jam të aksesu prej një kompjuter tjetër. Okay. Këto është një kompjuter. Dhe këto më është për shumë me këshu shfarë kush je në cilë kompjuter është. Më është për shumë me opë nëjë aplikacion si kalkulatorin. Ja opë kalkulatorin. Dhe më thonë që to Windowsin në të aksesu prej për një kompjuteri tjetër. Okej. Okay. Edhe që është të? A mosh me ekzekutu qëfar do komanda? Pa ka shumë një farë loj... Hajni, ha? Po. Ha? Më të përdora dhe për... Edhe për të mirë dhe për po, kjasë. Po, edhe për militeri, për shambull, ose për polici, për shambull, indjekin kriminellat i këshyren. Po, ja fusin USB në pajisjen, edhe aj nuk e din zët një që ti jetu e hakula, po. Po, a mosh me këshu shka të bodi shka ilegale. Bravo, që ta alpë kinë sa që këtë i lëdhë. Doshtë vyqë për një orë, doshtë, e ku zhvillu. Një orë? Po.